Diana Kastrati, drejtori i Qendrës së Studimeve dhe Publikimeve për Arbëreshët në Shqipëri, një institucion i ri, duhet thënë, krijuar në mbështetje të trashëgimisë kulturore. Përshëndetje dhe kënaqësi që ju kemi. Kënaqësi për mua, faleminderit. Në këtë bisedë do na bashkojë gjithashtu dhe profesor Mario Bolognari, studiues, antropolog, ish politikan dhe një dashamirës i dashuruar me Arbëreshët, më kanë thënë profesor. Grazie. Kënaqësi që u kam. Zonja Kastrati, un kam qenë vetë në jugun e Italisë, kam patur mundësi të shikoj nga afër, veshje, të provoj madje. Një djenjë e jashtëzakonshme është kur shkon në jug të Italisë dhe i takon arbëreshët nga afër dhe e ruajnë gjuhën dhe traditat. Shkojmë në këtë edicion të dytë. Nga erdhi ideja, si do organizohet? Atëherë, qendra quhet e re, natyrisht, sepse është krijuar në 2020-ën. Po. Dhe ka 4 vite funksionim. Nuk kemi aq të rinj me arbëreshët, ne, qendra me arbëreshët, për faktin se kemi 4 vjet që kemi, si themi, komunikim dhe kemi vendosur rrjetin e bashkëpunëtorëve, jemi përpjekur në të gjitha rajonet. Dikur kanë qenë 7 rajone në të cilat shtrinjeshin arbëreshët. Për fat, është fat keq, është rrudhur kjo hartë, por 5 janë akoma. Edicionin në të tjera aktivitete që zhvillon qendra, është pikrisht kjo e ditëve të librit arbëresh. Ishte, është një veprimtari e cila lindi, dhe duhet të them, dhe për hir të kronikës, po? Edhe të informacionit në lidhje me publikun. Dy vite më parë, ne ishim në një vizitë zyrtare në Kalabri, dhe në kontaktin tim shumë të afërt me zotin Damiano Gualiardi, që është edhe presidenti Federatës së Shoqatave Arbëreshe, nësa kalonim nga një fshat në tjetrin bashkë me Komisionin Parlamentar të Punëve të Jashtme ishim, më thot, po sikur ne të bëjmë një aktivitet në të cilin të vinë arbëresh të cilët kanë botuar dhe botojnë në vijimësi libra të cilët për fat keq në Shqipëri nuk njihen, pra si themi janë kultor të kësaj kulture, por që për fat keq e përsis nuk ka patur një terren njohjeje, ai nuk ka marru fjalin dhe unë i kam thënë, po, do të bëjmë. Kjo ka qenë në qeshor të 2022-shit, qeshor 2022-shit, dhe në nëntor të 2022-shit, kemi bërë edicionin e parë. Kanë ardhur plot 17 arbëresh, autor, librash, kultor, nga ato edhe studiues, kanë qenë 2 ditë gjysmë në cilët kanë sjell 500 libra aso kohë të ty, ja kanë dhuruar bibliotekës së qendrës. Këtu mbyll edicioni i parë. Do të bëhej në çdo veprimtari që bëjmë, ne e bëjmë traditë, që do të thotë përsëritet çdo vit. Duhet të ishte edhe edicioni i dytë vitin e kaluar, por vitin e kaluar pati një tjetër nism që ishte shumë e mirë në kujdesin e vetë kryeministrit Rama. Dhe uspostua. Dhe uspostua dhe e bëm këtë vit, ky është edicioni i dytë. Po nga libri në veshje. Jo, me fokus. Ka lidhje në mënyrë absolute, sepse edhe prania e profesor Bolognarit është një nga ato dëshmi të faktit që studimet mbi veshjen arbëreshe, veshjen femërore, sepse ato kanë, po, nuk kanë meshkujt, është një nga kolonat mbajtëse të identitetit arbëresh, që do të thotë, tre janë faktorët. Pari është faktori fetar, identiteti fetar, të cilin e kanë shumë të fort, rreth të cilit është zhvilluar dhe është mbajtur fermenti i gjithësaj kulture. E dyta janë ritualet, në të cilat mund të fusim pikërisht veshjet, dhe treta është gjuha. Për fat keq, faktori i tretë, gjuhë, ka problemet e veta, nuk është me brezat e ri besoj. Nuk është në fokus të këtij momenti dhe unë do doja sepse kam folur edhe herë tjera. Në këtë edicion të dytë ne e ideuam në këtë mënyrë. Në një ditë gjysmë të themi, do të kemi paraditë në nivel akademik, një lekcio magistralis me nëpërmjet profesor Bolognarit, i cili është një emër prestigjios në këtë lëmi dijeje të antropologjisë kulturore, ka bërë kërkime me kohë të gjata në këto komunë arbëreshe në Kalabri e Mëtej, ka se ndërtuar gjithë këtë dije në përmjet librave, dhe këtu jemi tek librat. Jo, e kam fjallën, se më thatë, edicioni librit. Jo, e kishan konteksti që zgjerohet kjo edicion. Sigurisht, do të ketë temat të cilët janë realisht me interes për komunitetet. Dhe kjo e veshjeve është më më rëndësi, sepse është ajo që mbahet shumë gjallë.
Pra do tjetë në pjesën e partë të ditës do tjetë një nivel akademik i trajtimit, i simbolikave të veshjes e tjetë tjere, do të klasë profesori, nësa në pjesën e dytë kemi 5-4 artizane që vinë, të cilat janë ato që kanë marë teknikat e qepjes. Dhe unë njërën për i tyre, rastësisht, për para se ta merja veshë dhe organizohet, më kishtë kontaktuar dhe më për parë, duke që se e kam takuar dhe në Kalebri. Po, se njërën për i tyre është shqiptare, e Shqipëris. Po, se shqiptare e Shqipëris, është bëtë fjallë për Mirele, për apërmendi me emri dhe për shëndesin e të duke në ndjekur. Po, kështu është dhe Elizabeth Delia, kërkojnë një zota, sepse për detyren që kam dhe detyrimin dhe falenderimin për këto artizane, sepse të sjellësh kostumet prej atje, është një odisej në vete, sepse ato janë me një vlerë ekonomike shumë të lartë. Një kostum në shkoj me 1000 euro. Këtu duhet të ndalesh. Ka, jo vetëm veshje që ato i kanë qepur në vitit e fundit vetë, në basë të teknikave duke rujt autenticitetin e gjithë elementve, por një kosisht janë edhe veshje të cilat janë të trashikuara.